Never forget why you started. Ka që një mesazh ky i dhënë me shumë vlera nga ish konkurenti, më i dashuri të gjithë shqiptarëve me Blan Shaba. Besoj të gjithëve ju ka munguar, ai është një ndër protagonistët i cili ka bërë shumë buj në kohën e tij. Madje deklaratat e tij të dashurisë në lidhje me ish konkurrente Lediana Prenga dhe Antonela Berisha kanë bërë qyrën e rjetit. Por si po vazhdon tashmë dita dhe jeta e Mevlanit tashmë që ka marrë një pauzë nga rritet e tij sociale, nga daljet e tij publike në televizion e çdo gjë tjetër. Dim të themi që Mevlan Shaba i ka rënë ndjeshëm numri i followersave në Instagramin e tij dhe nuk e ka më ato popularitetin që ka patur dikur. Ndërkohë tashmë themi gjithashtu se Mevlan Shaba vazhdon të jetë i lumtur me koncertet e tij që bën në vende të ndryshme, por gjithashtu i lumtur për sa i përket jetës së tij sentimentale, edhe pse ende nuk e ka gjetur një të dashur. Pra jeta e tij është ende në kërkim të një fati akoma më të mirë.